shoqërore ishte 35%. Në 2015 ka arritur në 41.8%. Tani, mbulimi i forcave të punës kishte një raport në 2015 56.12% dhe e ka sot 60.08%. Mbulimi i të punësuarve kishte një raport në 2015 68%, tani e ka 67.7%. Kemi një problem shumë të madh. Në 30 vite që vinë, planifikohet që 25% e popullsisë të jetë në moshë pensioni. Pensionistët pension pleqërie në vitin 2015 ishin 16.5%, ndërkohë në 2022 janë 20.5%, kur mosha për pension apo numri i pensionistëve në raport me popullsinë është 25%. Patjetër që ka ndikuar emigracioni. Dhe natyrisht për emigrimin ka vetëm një zgjidhje: rritja e pagave. Në qoftë se dje dëgjuat lajmin që sektori publik ka një rritje pagë të qëndrueshme në 6 muajt e parë të vitit, kjo nuk po ndodh në sektorin privat. Dhe natyrisht, të gjitha ata që kontribuojnë dhe përfitojnë në bizneset e tyre në sektorin privat, duhet kuptojnë që duhet të shpërndajnë nga fitimi i tyre. Përndryshe do të jenë gjithmonë më shumë në vështirësi për punëtor. Në qoftë se shteti atë të ardhur shtesë që pati e shpërndau duke rritur pagat në gjithë sektorin publik, të shërbyesve publik të shtetit, këtë gjë duhet ta bëjë edhe sektori privat. Përndryshe, punëtorët e huaj nuk janë zgjidhje. Për më tepër në skemën që mos paguaj shqiptarët, se kam këta të huaj që i paguaj po aq sa shqiptarët që nuk e pranojnë atë rrogë dhe largohen emigrim. Po ja u përsëris, e kam thënë disa herë në këtë sallë, që nuk ka asnjë arsye që punëtorët e bujqësisë sot punojnë veri të Greqisë apo në Kretë. Nuk ka asnjë arsye që sot punëtorët e bujqësisë punojnë në Sicili, në jug të Italisë apo sipër në Piemonte. Vetëm 5 euro është diferenca dhe do duhet që të ndikojmë fort ne dhe sektori privat për të paguar shumë më mirë punëtorët e për t'i dhënë atyre hakun e punës tyre këtu, në vendin e tyre. Jo larg prej këtij. Dhe së dyti është numri i lindjeve. Po, ka, pa diskutim ka lindje. Po vetëm regjistrohen këtu dhe largohen fill pas regjistrimit këtu. Dhe ky është një problem shumë i madh. Duhet ta rishikojmë politikën e mbështetjes lindjeve të reja. Vlen çfarë rezultati ka sjell në arkun e këtyre viteve. Jan para nga buxheti i shtetit që shkon atje. Po në qoftë se kjo gjë nuk vlen dhe thjesht paguan ata që lindin dhe regjistrohen këtu për t'u larguar po prap, natyrisht që duhet mendojmë se si e zgjidhim, si e bëjmë më mirë. Dhe natyrisht, një ndihmë drejt për drejt për nënat që lindin fëmijë këtu mund të jetë një zgjidhje më e arsyeshme. Së fundi, që nga data 1 tetor e gjithë masa e pensionistëve në Shqipëri do të marrë një rritje të pensioneve me 8.6%. 8.6% që mbulon plotësisht normën e rritur të inflacionit për pensionistët. Për pak ditë kjo do të jetë efektive dhe do të sjellë për 3 muajt në vijim në buxhetet e pensionistëve 3.2 miliard lek plus 32 milion dollar. Ju lutem përfundoni. Ndërkohë që kjo rritje ka mbaruar për vitin e ardhshëm, për vitin e ardhshëm do të transferohet tek pensionistët 12.1 miliard lek ose 121 milion dollar. Kjo është fatura e plot. Ndërkohë që nga dhjetori i vitit që shkoi dhe deri në fund, deri në datën 1 tetor, janë